Mirë se vjen të dashur mes të emisionit Familja Jon, mirë se po takohemi në terminin ton të rregullt. Mirë se po ju gjejmë edhe këtë të diel në... Të dielën në emisionin Familja Jon do të flasim për autizmin, shenjat e para, diagnostikimin dhe trajtimin. Autizmi është një çrregullim neurozhvillimor, meqenëse është spektër, ka, domethënë, lloj-lloj shmëri të vështërsive dhe të simptomave brenda tij. Ta gjithashtu edhe kanë probleme fizike, si atë shfaqjen e fizik, që janë lëvizjet e përsëritshme, që janë mungesa balancit, lëvizjet fine, do më thonë, kapjet e vogla me dorë nuk i kanë të mundshme. E këtu vjen në shprehje edhe trajtimi fizikal, neurozhvillimor. Në pjesën e dy do të flasim për lidhjen zënës mësimdhënës para shumë viteve dhe tani. Para luftës ka qenë mënyra tradicionale, ku mësimdhënësi ka qenë në qendër, ka pas fjalën kryesore, fëmijët shumë pak kanë folë. Nëse tani fëmijët janë në qendër, ku fëmijët çdo gjë mësimdhënësi pak flet, fëmijët duhet të flasin më shumë. Tani janë fëmijët më të lirë. Është më shumë një edukim emocional, ku edhe na tash fëmijët e asoj gjenerate që jemi brenda tash, e dim që fëmija parimisht do të më kanë lirë me shprehje atë që po ndjen. Në pjesën e tretë, Fondacioni Margarita Kids na sjell një familje tjetër që ka nevojë për ndihmën tuaj. E kena kushtet të gjatë vështira, se banesa u qo. Është rubrika e magjikëve të vegjël. Takohemi dhe djelen në ora 16 në Kanal 10.